kanë dhimbjen si simptom kryesor. Në qoftë se një patologji reumatizmale nuk do të kishte dhimbje, nuk do të diagnostikohej në kohën e duhur dhe do të linte ecurin e vet duke krijuar deri në invalidizimin e sëmurit. Pra është ajo dhimbja që e sjell pacientit tek sëmuri. Kështu që dhe gjëja kryesore që i mbështesim në këtë është në menaxhimin e kësaj simptome kryesore që ndodh tek patologjitë reumatizmale. Pra menaxhimi i dhimbjes. Medikamentet janë të një kategorie të shumë të larmishme, të gjerë. Janë grupi analgjezikëve, duke filluar që me paracetamolin, i cili çdo i sëmurë mund ta marrë lehtësisht vetëm në këshillën e farmacistit, deri në kontaktin me mjekun specialist. Pastaj në varësi të intensitetit të dhimbjes, përcaktohet dhe dhënia kombinimeve të analgjezikëve të tjerë apo të antiinflamatorëve të tjerë për të ulur intensitetin e inflamacionit, për të reduktuar dhimbjen, por gjithmonë në këshillën e mjekut. Pasi kanë dhe efekte anësore, të gjitha kjo gamë e gjërë medikamentesh dhe duhet të jemi të kujdesshëm në kozgjatjen e terapisë, në dozën, pasi mosha e tretë nuk është se vuan vetëm nga sëmundjet reumatizmale, kanë dhe patologji shoqëruese që janë kardiovaskularet, sëmundjet pulmonare, të cilat intervenojnë në mjekime tona, dhe më thonë mund të kryojnë efekte anësore dhe duhet të jemi të kujdesshëm në kozgjatje dhe në dozë.